Luane, kariera. Ju do të zgjidhni çdo sfidë biznesi në një mënyrë të vërtetë, të fokusuar, precize dhe elegante. Nëse jeni në një pozicion drejtues, mund t'ju konsiderojnë si një person të rrezikshëm, që është mirë që ta keni në krah. Të zgjidhni bashkëpunëtorët tuaj me kujdes dhe mund të përfundoni duke zgjedhur një partner të vjetër biznesi, me të cilin keni punuar dhe më parë, në vend të dikujt që nuk i njihni. Cilësi i suksesit tuaj është përgjegjësia dhe ekspozita e përpikt për orarin tuaj, i cili mund të jetë i qetë dhe stresues në këtë muaj njëkohësisht. Shëndeti, nëse terapia e blerjeve është mënyra e preferuar për të çlodhur, shkoni në gjuhëti për dyqane. Atëherë do të jetë një çështje veshjesh, e cila do t'ju relaksojë me sendet më të bukura për të cilat mund të përmirësoni disponimin tuaj. Dashuria, në marrëdhëniet me partnerin do të ketë ndryshime që do të jenë të planifikuara, por dhe me disa të paplanifikuara. Marrëdhëniet stabilizueshme të qëndruara do të jenë në përmartesa dhe zjarrimin e familjes, të cilat do të vinë shumë shpejt dhe ndoshta më shpejt se si kishit menduar. Jeta juaj dashurisë si e përshpejtim të gjitha aspekteve të tjera të jetës dhe do të sjellë një aktivitet dhe planifikim, gjë cila do t'ju ndjek në të gjithë idetë tuaja fantastike, pa shumë ankesa që është e mundur. Luanët e lirë do të gjejnë një oazë në bredhjen e tyre të shkretë të tjerës. Në gjysmën e dytë të korikut, yje do të premtojë njohje të reja.